Rame, po ka nevojtore më të madhe se sa pësoja jote e burë. Që ke futur lloj pacienti që ke aty. Na rrisi imazhe se për ta denigruar e diti Ramën denigrojnë dot. Por shikoj vëlla. Unë e di që emrin tim e ke kompleks, që nga rinia e hershme, se këta shpendat ta kanë sjellë çik pas qave ty. Nuk e faj se ti je njeri traumatizuar. Më vjen shumë keq kur ti kesh nga pushteti i dashur, kur ti kesh nga pushteti do merrem ekskluzivisht me traumat e tua të fëmijërisë, do ta bëj studim. Lale, ka marrë edhe Petro Koçin unë te Tru Podcasti, ka marrë edhe atë djalin që ishte te deputeti që duam, të majt, se unë i dua njerëzit e majt të ndershëm, se dua njeriu. Kurse për Sali Berishën, valla ai kanalësi e kam pasur që e kam pasur doktorin aty si Euridit. Vetëm 5 minutat e fundit kemi folur për ty. Atë që bën doktori gjithmonë që të quan kriminal. Aq vlerë gedit te Tru Podcasti. 5 minutat e fundit me kundërshtarin tënd më të madh politik. Të neveris Rame, të neveris. Të kam shumë xhande unë. E di edhe ti shumë. E di edhe ti shumë. Po kujdes emrin shpend. Kujdes. Edvin. Shtemër burrash ky. Po ti ofendohesh kur thon burr. Kapu çik me Macronin dorë për dorë, si Mimoza Lastica, bashkë me atë shoqen e vet. Burra nga 2 metra që kapin një dorë për dorë. Hajde. Do të ftoj te podcasti kur të mos jesh kryeministër.